Eu să zic, Unia este pe vază, că tipul echipă ce anul atât de vază, pa, Germania, pentru că tipul, pa, că sunt sincer șofim stoc, să mă îndrușoj de ele. Po, Germania s-a dat mai dobut, por, pasta e piesa tjetër që lumë vëndin e vetë dhe ka tjetër moral. Po, vëndin e vetë, po, tifozeria kryesore shqiptare dhe turke. Jam se vjen puna pastaj te biletat, nuk do meja që të marrin turqit para shqiptarëve gjermanëve, mos e bëj shumë mend për këtë punë, për këtë pjesë. Se nuk janë bileta ashtu kampionati këtu. Janë bileta që zgjidhen. Ah, e kuptoj. Nuk janë kështu si federata që kush i bën bilet. Pastaj nga vazo e tretë për shkakun doja Slovenin. Slovenin. Të duket më e dobët apo po, normal, do të thonë, tash Slovenia është pak a shumë një nivel me Poloninë dhe me Çekin, që shohim me tani, por kjo edhe pak më dobët bile. Kë nuk do doje të kishim. Kurse te vazo katërt në grupin ton. Te vazo katërt apo Slovenia është te vazo tretë apo vazo katërt? Slovenia është vazo e tretë, mos gaboj. Po me shumë mundësi ne duhet jemi në vazo dytë dhe ndërkohë vazo e tretë rezervon ca surpriza, është Holanda aty. Janë disa ekipe që mund të na bëjnë dëm. Edhe mora Slovenin pra, unë për ne mora Slovenin ke vazën 3. Pikërisht, edhe në vazot 4 me shumë mundësi nëse Italia fiton sot edhe mund edhe Ukrainën mund t'i dhe Italia në vazot 4. Italinë mund t'na bëjnë në njërë se s'na karonë asi herë. Ngelin Maqedonit veriu në gjithë kohën Italia. Shiko, 24. Nuk po e smeralda se në ato nuk matë, është ato keqë që tjetë. Fix, është e vërtet. Jo, nuk e kam për tu matur për keqë. Unë jam përgjësisht që të nabijen ekipet forta, këtonë se ashtu performon dhe më mirë. Shiko, Esmeralda, ato 24 ekipet që shkojnë atje janë gjithat forta. Asë një nuk është ekipit dobet. Nuk shkon kotë skuadrë aty. Këshu që kush do të të bjerë është ekipit fort. Dhe e bukra e këtyre kompeticioneve është që janë të shkurtra, janë 6 ndeshje dhe ekipet që mobilizohen, mos të arrojmë Greqia 2004-ës, me Otto Rehagel, u mobilizua, me disa lojtarë që po t'i kapësh kokë më kokë me lojtarët tonë sot, janë aty. Tre lojtarë luanin, Gjorgatos, mos arroj Karagunis, edhe Aristejas ishin lojtarë që këshin dalë nga Greqia dhe luanin jashtë. Pjesa tjetër ishin lojtarë që luanin pjesa më madhe në Greqi edhe në vëndës i Qipro edhe Vërdalë. Kështu që ti Ledjo e këtë tonë, se këtë do Ledjo do vetëm Serbin të kemi në grupë. Kam përshtymin që do vendosë, se do t'i marri hakun e 2016. Po lezoja një artikull në brëm vonë, madje, që kam përshtymin që do ketë disa regullat pashkruara, ku mund të eliminohen këto përbaljet midis Shqipërisë edhe Serbisë. Kështu që mund mos nga bjerë. Ndo është ta fati, mund doj që neve ta kalëm grupim, se jo edhe të nga bjerë në vazhdimësi, në fazën me eliminim direkt. Po kam përshtymin që UEFA do e përgati sa që mirë shortin, sa që mos nga përplasme njëra tjetër. Unë do doja të shikoja në fushë, për posë gjithë shkaje, po... E guptar.